Mbledhja e parë pas mandatit të radhës që ka marrë Komisioni i Posaçëm i Reformës Zgjedhore dështoi. Menjëherë pas mbledhjes kanë folur eksperti demokrat Erd Bylyk Bashi, por edhe eksperti i Partisë Socialiste Zoti Çuçi, të cilët kanë dhënë variantet e tyre. Palët akuzojnë njëra tjetrën për çështjen e bllokimit, për kuptuar më shumë kanë ftuar në studio ekspertin demokrat që njohin shumë të mirë çështjeve zgjedhore, zotin Erd Bylyk Bashi. Zoti Bylyk Bashi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Pse dështoi me këndvështrimin tuaj mbledhja sotme? Çfarë ndodhi? Mbledhja sotme ishte, ne ishim dëshmitar në atë mbledhje të një skenari që në fakt nuk ishte për të çuditur. Ishte i pritshëm për sa kohë Partia Socialiste ka pasur gjatë gjithë kësaj kohe, sidomos në këtë periudhë të fundit, bllokimin si lajtmotivin e saj. Gjëja e parë që bën në këtë mbledhje ishte të bllokonin punën e ekspertëve të Komisionit Reformës Zgjedhore, që ata të merrnin mandatin për të operuar me shpejtësi, që të përpunon të gjitha të dhënat, të gjitha ato amendamente të cilat ishin rënë dakord më përpara gjatë mandatit të shkuar, dhe t'i paraqitnin në komision në fillimin e javës që vjen, në mënyrë që të mbeteshin për diskutim, qoftë në nivelin teknik apo politik, vetëm ato çështjet e rëndësishme të cilat neve të gjithë i dim sot, palët mbeten ende pa dakordsi. Partia Socialiste e kishte bërë e kishte të mbledhur sot mendjen që këtë mbledhje komisioni do ta bllokonte. Pra ju mendoni që ishte qëllim shumë qëndrimi i parë menduar i Partisë Socialiste. Nuk është e pamundur. Pamundur se një ditë më parë deputetët socialistë votuan për shtyrjes mandatit. Eksakt. Është e pamundur që të niset në mënyrë të tillë me një bllokim, me një skem kaq thjesht bllokuese por shumë tinzare. Mbledhja e parë e këtij komisioni që nuk ka më shumë se 3 javë kohë. Janë 3 javë të cilat janë të mjaftueshme për të bërë punën, por 3 javë që janë absolutisht pa mjaftueshme në rast se Partia Socialiste do të vazhdojë me këtë linjë bllokimi. Sepse për sa kohë Partia Socialiste zgjatja e mandatit do të duhet që të zgjas bllokimin apo si një afat i ri për të thënë edhe një herë të gjithëve që unë e bllokoj, unë kam dorë të gjitha proceset e këtij vendi, unë i bllokoj dhe ju nuk mund të ecni. Nuk është në funksion të përmirësimit cilësisë propozimeve, sepse për shembull zotin Çuçi e dëgjova në prononcimin e tij, ne të mërkurën jemi të gatshëm të dorëzojmë një draft me këndvështrimin e Partisë Socialiste. Pse mos jepet ky benefit? Po sepse zoti Çuçi e di shumë mirë, zoti Çuçi e di shumë mirë që vetëm metodologji pune e këtij komisioni është që unë të ulim bashkë dhe të punojmë së bashku për të hartuar amendamente dhe për të mos çuar atje amendamente alternative që pastaj do të ishin vetëm objekt debati. Po kështu komisioni nuk funksionon secili duke marrë vendimet në krahun e vet. Vendimmarrja duhet të jetë me konsensusin e dyja palëve. Për edhe nuk është kjo linja. Ajo që unë duhet të theksoj, ishte një skenar i thjeshtë, por shumë efektiv bllokimi. Zoti Çuçi kërkoi mandatimin e ekspertëve për të operuar me kthimin në amendamente të rekomandimeve të ODIR-it për teknologjinë në procesin zgjedhor. Ky mandatim duhet vinte nga komisioni. Pra pa këtë zoti Çuçi nuk ecte përpara. Unë isha absolutisht dakord, Partia Demokratike në komision isha absolutisht dakord. Ai që e kundërshtoi më një herë këtë linjë, pavarësisht se zoti Çuçi kërkoi, pra eksperti i Partisë Socialiste kërkoi këtë gjë, më një herë bashkëkryetari socialist e refuzoi që komisioni duhet merrte vendime të mandatonte. Jo vetëm kaq, por në momentin kur komisioni u bë gati dhe më një herë ushtroi një vendim i cili duhet firmosur nga varet dhe besoi ai vendimi firmosur vetëm nga pjesa e majorancës së komisionit është përndarë dhe gazetarëve. Në momentin kur ajo vu më një herë mbi tryez, në atë moment për të mos ta firmosur, për të mos mandatuar atë që vetë eksperti i Partisë Socialiste kërkoi, bashkëkryetari socialist dhe pastaj antarët e socialistë komisionit u larguan, bojkotuan mbledhjen dhe lanë në këtë mënyrë ekspertin lanë në pamundësi për të përmbyllur pjesën më të rëndësishme. Jeni pa mandat praktikisht. Por në fakt neve nuk kemi një mandat për të eksploruar këtë pjesë, sepse që të jemi të qartë, pjesët teknike për sa i përket administrimit të zgjedhjeve, procesit ankimor në KQZ dhe aty në kolegjin zgjedhor, të cilat janë pjesë të pamiratuara formalisht nga Komisioni i Reformës, janë të mbyllura teknikisht jo vetëm mes nesh, por dhe me OSP Odirin. Në vizitën e fundit që OSP Odiri bëri në fillim të majit të këtij viti. Pra, nuk ka as pak barë pune, është vetëm çështje zbardhje kjo pjesë. Jeni dakorduar? Përjedhoi ajo që mbetet, por këto janë të mbyllura. Kurse ajo që mbetet që kërkon pak punë, duke u udhëhequr pik për pik
nga rekomandimet të odirit për teknologjinë votim, është pjesa e teknologjive. Qoftë ajo identifikimi të zgjedhjeve, për cilat kemi rekomandime mjaft qarta të shkruara, qoftë ajo për numërimin që gjithashtu i ka mjaft qarta, njësoj na u bë shumë e qartë nga ekspertët e odirit, do të jenë të njëjtat pa asnjë lloj ndryshimi, vetëm se do të vinin në një moment të dytë. Zotë Blubashi, Partia Socialiste, në përmjet ekspertit Çuçi, sot u shpre që në rast se do të vijojmë me rekomandimet e OSBE-s, ODIR-it, ne kemi vetëm komente gojore lidhur me përdorimin e teknologjisë në zgjedhjet 2013-s. Ne, për të qenë korrekt dhe të sakt, u shprej, presim komente me shkrim për të përvijuar dhe për të mos u rikthyer edhe një herë kur ODIR-i sipas tim mund të ndryshonte sërish të mendjen. Nuk mund ta konfirmonte njëri më sakt atë që unë thash para zotit Çuçi, që ky ishte vetëm justifikim. Pra zoti Çuçi pranoi përpara publikut që komentet ekzistojnë gojarisht dhe këto komente pritenin vetëm vinin me shkrim. Jo vetëm kaq, po letra që ka dërguar sot OSBE-ja duke bërë qartë pozicionin e OSBE-ODIR-it thot shumë qartë që komentet janë ato që janë bërë në mënyrë detajuar. Mund ta citojmë edhe një herë, zoti Blubashi, unë thash vetëm një pjesë të shkurtër, po ju e keni letrën originale. Po në momentin më po themi të rëndësishëm sa letre, thuhet shumë qartë që është e rëndësishme për të qartësuar se komentet me shkrim që do dërgohen nuk do të ndryshojnë në qëllim dhe në formë nga ato të cilat janë diskutuar në mënyrë të detajuar gjatë vizitës së fundit ose ODIR-it. OSBE-ODIR-i përsërit edhe një herë qëndrimin e bërë tashmë publik se përdorimi i teknologjive të reja në numërim, sepse atë për identifikim e ka bërë, teknologjive të reja në numërim duhet të futen në mënyrë graduale, në mënyrë të kujdesshme dhe në kohën e duhur. Po themi që kjo është pjesa më rëndësishme ku ODIR-i ri përsërit qëndrimin atë që ka thënë me gojë, më lartë a thonë që së shpeti ne do ju dërgojmë pozicionin tonë me shkrim. Pra, është e kotë që ne veti themi të gënjejmë dhe të lodhim publikun dhe themi që duhet të blokojmë komisionin derisa të na vinë komentet. Mirë, mund të ketë një lloj justifikimi në dyshimin e Partisë Socialiste. Në komision dhe zoti Gjiknuri e pranoi përpara kolegëve të tij dhe përpara të gjithë komisionit që po, këto komente neve i kemi marrë, por këto janë vetëm me gojë, presim ato me shkrim. Nuk ka asgjë tjetër përveç justifikimit. Pra është thjesht një justifikim. Megjithatë mund të ketë diçka të justifikuar edhe në të dyshim të arsyetuar Partisë Socialiste me faktin që kur doli një sugjerim i ODIR-it për mos aplikimin e teknologjisë për numërimin elektronik në të gjithë Shqipërinë, por vetëm në një zonë pilot, pati interpretime ambigue të paktën në media për faktin nëse ODIR-i e kishte dhënë këtë lloj rekomandimi apo nuk i qëndronte. Ju kujtohet që mediat e ndryshme edhe në format të ndryshme, madje torkitën deri në Varshavë për të marrë edhe deklaratën e përfaqësuesit kryesor të ODIR-it në lidhje me këtë çështje. Derisa ne nisëm këtë reformë dhe sa ne nuk i kishim trajtuar pjesën e përdorimit teknologjive, ODIR-i nuk kishte bërë rekomandime. Në momentin kur neve e hapëm atë kapitull teknologjisë, neve menjëherë ngacmuam reagimin e drejtë të OSBE-ODIR-it, i cili na dha një set rekomandimesh mjaft qarta. Në fakt, na i tha disa herë, na i tha në seminarin që u zhvillua në fund të muajit mars, me të gjitha forcat politike që përfshihen në komision, po dhe me shoqërinë civile, na e than qartë atëherë, na e than dhe dy herë të tjera në takime, derisa në fund, pavarësisht duke parë dhe insistimin e të dyja palëve, duke më që kishim miratuar amendamente konkrete, u detyrua të cilte këto komente me shkrim. Këto komente janë komente principi. Këto komente nuk kanë të bëjnë me nene specifike, qartësi gjuhe, apo nuk di të them se për cilin element caktuar të paketave përkatëse. Janë nene parimit, cilat vlejnë në dyja rastet. Marë për shembo. Teknologjia, pavarësisht në numërim apo në identifikim, duhet futet në mënyrë graduale. Është njësoj, nuk bën dallim. Teknologjia duhet futet me një udhërrëfyes të qartë. Vlen për të dyja rastet. Teknologjia duhet bërë nëpërmjet një projekti pilot dhe rezultatet e projektit pilot duhet të vlerësohen dhe më pas të reflektohen ndryshimet e nevojshme. Apo teknologjia duhet të merret nëpërmjet një prokurimi të hapur dhe transparent. Pra këto nuk kanë të bëjnë, si që shihni, nuk kanë të bëjnë me detaje, por janë kritika principi
komente të cilat, pavarësisht llojit teknologjisë dhe në cilin moment të procesit zgjedhor ato përdoren, janë të domosdoshme. Në qoftë se neve i neglizhojmë këto, unë ju siguroj që raporti i ardhshëm i auditit do të ketë kritika shumë të forta për zgjedhjet e Shqipërisë. Për Jedhoj, është e kohë që neve të hyjmë këtë lloj detaji. Sa mund dënojnë komentet me shkrim të auditit, meqense komentet me shkrim të auditit mund vinë brenda vetëm pak ditësh, sepse tashmë u ri mandatua komisioni i reformës zgjedhore. Por janë ato, nuk janë ato që duhet na pengojnë, sepse vetëm në këtë letër OSBE-ja shprehet si do të ishte ç'është që janë objekt i këtij komisioni për të shprehur. OSBE-ja shprehet se do të ishte për të ardhur keq nëse komisioni do të vonohesh në pritje të komenteve me shkrim. Pra, edhe vetë OSBE-ja dhe Odiri kërkojnë që ne të ecim, sepse ne tashmë e dim të gjitha problematikat që ngra Odiri dhe nuk ka asnjë pikë dyshim. Kur dëgjuat zotin Çuçit flas për një draft apo një paketë propozimesh amendimesh që do të vi ditën e mërkurë, bëhet fjalë vetëm për çështjen e teknologjisë, pasi ju më thatë që u dakordsuat, jeni dakordsuar për dy çështje të tjera të mbetura. Pjesa tjetër është vetëm zbardhje për të vënë mbi tryezë të komisionit. Nuk ka më punë për të bërë. Atë vetëm një gjë që kërkon, e vetëm një gjë që kërkon një punë teknike për të ri draftuar amendamentet dhe për të pastruar pjesën elektronike dhe për të dhënë vetëm ato elementë që do të bëni të nevojshme pilotimin, ndërkohë të ruanim procedurat standarde që kemi deri më sot. Kjo kërkon pak më tepër punë, gjë që nuk është se merr më shumë se 2 ose 3 ditë. Korrikut, gjithsesi. Kjo pjesë mbyllet brenda fillimit të javës që vjen, nëse zoti Gjiknuri dhe kolegët e tij socialist do të kishin mandatuar ekspertët. Neve sot nuk e kemi këtë mandat. Pse unë datë më herët gjatë mandatit të pa konsumuar të kaluar lidhur me çështjen e teknologjisë. Pra, ku ndat? Pse nuk vi ju atë dot? Çfarë priste Partia Socialiste dhe çfarë priste Partia Demokratike? Partia Socialiste sigurisht ishte ajo që ishte nismëtarja e futjes së teknologjisë në votim si një mënyrë për të adresuar shumë prej rekomandimeve. Dhe në gjykimin tonë përbashkët ne ramë dakord, arritëm në një konsensus që ndoshta kjo ishte rruga për të ecur së bashku. U treguam maksimalisht të kujdesshëm dhe detajuar, por me sa duket kjo nuk ishte mjaftueshme. Shqetësimet e Odirit nuk kanë të bëjnë me këtë lloj detaji. Kishin të bëjnë me elemente principi. Nuk mund t'i bëni për zgjedhjet e radhës. Ata nuk thonë që s'mund t'i bëni fare. Vetëm provojni në mënyrë që të mos vini në rrezik procesi zgjedhor. Projekti pilot, për sa përqind të zonave dhe kishte ata kuptuar. Po një projekt pilot ku nuk mund të jetë në një masë më të madhe, le të themi rreth 10% për të matur edhe problematikën, por edhe për të mos ndikuar mbi pjesën tjetër. Ata dakordsuan me Partinë Socialiste. Partia Socialiste, ky është elementi, po neve ishim dakordsuar, por në momentin kur Odiri tha fare ose pak. Atëherë në këtë pikë neve duhet bim dakord si ashtu siç thotë Odiri. Ndërkohë që ajo që kërkoi Partia Socialiste ishte që ato që është më pak e rëndësishme në fakt, që është e bazuar në falsitet pretendimesh, që është kartat e falsifikuara, njerëzit që votojnë më shumë se sa një herë. Neve ishim absolutisht dakord që të shtrihesh pajisja që regjistron kartën e votimit në të gjitha qendrat e votimit, por duke qenë se kjo ra, Partia Socialiste vazhdon dhe insiston që këtë ta shtrijë në të gjithë vendin ose në një mas dërmuese të tij, pavarësisht se Odiri thotë kjo nuk mund bëhet, përndryshe kritika do t'jenë tashpra. Tani neve nuk jemi as pak gati që të ndjekim këto linja, sepse edhe sikur neve ta superojmë këtë moment bllokimi që bën Partia Socialiste Reformën Zgjedhore, t'jeni të sigur që nëse Partia Socialiste do të përdori çdo lloj bllokimi të mundshëm në proces për shkak të teknologjive që mund mos funksionojnë, ashtu siç me shqetësimin e ka drejtshëm, Odiri ta përdor për të kontestuar rezultatin zgjedhor në momentin që do mbas zgjedhje. Pra Odiri është i qartë dhe me këtë letër dërguar ditën e sotme për të mos gjetur arsye pikërisht tek mënyra e përdorimit të teknologjisë për të bllokuar punën e komisionit në fjalë. Me shumë shpejtësi organizata e OSBE-s dhe institucioni i specializuar sa Odir kanë reaguar për të thënë neve nuk mund të na përdorni si justifikim, bëni punën që keni. Dhe puna që kemi neve sot është të mbyllim pjesën, pra të rikthehemi tek hapat standard të procedurave të votimit dhe të numrimit, të vëmë elementet e nevojshëm që KQZ-ja të bëjë pilotimin e teknologjive në këto dy momente, dhe kjo ka atë që thash ka pak më shumë punë, dhe pjesën tjetër ta zbardhim dhe ta miratojmë në komision, do të mbetet vetëm çështja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që bëhet fjalë për ndoshta vetëm një nen,
dhe një paragraf i vetëm i një neni në procedurat e ankimit në KQZ, që është e drejta dy anëtarëve. Kështu është një gjendje të thjeshta, po pikërisht formatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ka ngjecur në një çështje ku palët janë ndarë fort. Bëhet fjalë për mënyrën e kompozimit, pra 6 anëtarët siç janë dhe anëtari i fundit ose kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për Partinë Socialiste të vijë propozuar nga institucionet e drejtësisë ose avokati i popullit. Partia Socialiste e bëri qartë që gjatë asaj konference me ekspertë ndërkombëtarë që ne bëmë në fund të marsit që nuk ishte ndërmend të ishte dorë nga komisionet e emëruara politikisht. Dhe kjo jo vetëm në Komisionin Qendror të Votimit, por edhe në nivelin mesëm dhe dukshëm dhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, duke lënë 3 dhe 3 politikë. Më pastaj me pretendimin se i shtati apo kryetari duhet të ishte konsensual apo politike të tjerë. Pra, ajo që ne të gjithë shpresojmë, ndërkombëtarët, opinioni publik, shoqëria civile ka pasur rekomandime shumë të mira dhe të qarta, po edhe neve ishim gatshëm të ecim në drejtim, ishte një reformim i administratës. Ndoshta në mënyrë drastike do të ishte e pamundur që gjithë administratat të ishte jo politike, profesionale, sepse jemi akoma larg ndoshta nga kjo dhe duhet dhe besimi të gjithëve për këto lloj administrate, por element të rëndësishëm ne mund të kishim futur. Jo, ishte e pamundur, Partia Socialiste nuk i pranoi këto. Dhe me këtë linjë eci edhe për sa i përket Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke lënë 6 nga 7 anëtarët, pra jo thjesht votën e cilësuar, pjesën dërmuese të komisionit politike. Por edhe e gjithë ajo që pastaj tentoi Partia Socialiste, duke sjellë një formulë për gjoja një të shtat i cili do të ishte jo thjesht konsensual, po edhe i pavarur, ishte një bluf. Sepse do të ishte e pamundur që komisionerët, që kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, edhe sikur ishte apolitik, të përballonte bllokimin e 3 anëtarëve të opozitës, siç e bën radhës që shkoi, që nuk u paraqitën 4 muaj dhe bllokuan gjithë aktet me shumë të cilësuar, përsëri do të bllokonin me urdhër politik punën e këtij kryetari apolitik dhe 3 anëtarëve në mirëbesim që do kishte majorancë në atë komision. Pra nuk është problemi formulës së të shtatit, jo, nuk ka të bëjë, është vetëm një tentativë e Partisë Socialiste për të kapur pozicione forte në KQZ. Tu mund të jetë një pikë të afrohemi këtu. Ndërkohë, po sigurisht, gjithmonë ne kemi gjetur kompromis. Çështja është kush është qasja? Na duhet reforma për të bllokuar integrimin apo na duhet reforma për të garantuar shanse gjithmonë më të mira për mundësisht për të fituar? Pra, edhe ky është një ngërç tjetër ku mund të mbetemi. Ky është ngërç që ne nuk e zgjidhim dot, se ky është vendimarrje sovrane politike e opozitës. Ka vendosur të bllokoj këtë vend akoma, do të vazhdoj të bllokoj dhe do të gjej këtë si maksimumi si kokë turku kryetarin e konsensusit që mund t'i jap Partia Demokratike në këtë këndvështrim. Cili është përgjetur një rrugë të mesme për t'i afruar palët drejt një logjike? Ajo, pra Partia Socialiste mbetet për një propozim nga institucionet e drejtësisë, avokati i popullit. Çfarë mund toleroj Partia Demokratike? Në fakt nuk është kaq e thjeshtë, sepse nuk është thjesht nga institucionet e drejtësisë, kryetari i gjykatës lartë nuk është institucion vetë dhe nuk mund të ketë procedura. Për më tepër gjykata lartë, sigurisht si institucion që kishte rol në procesin zgjedhor, u hoq nga procesi zgjedhor. KLD-ja është një ndër institucionet e cili ka qenë ndërmër problematikët në emërimin e anëtarëve të KQZ-s deri në vitin 2007. Raste, janë raste flagrante në vitin 2003 u shoqëruar madje edhe me një kërcënim të presidentit atëshëm të Republikës Zotit Mojsiu që do të hiqte do të jepte dorëheqjen në rast se nuk zëvendësohesh anëtarja që u zgjodh atë kohë nga komisioni që nga KLD-ja. Zgjedhja nga avokati, propozimi nga avokati i popullit, unë nuk do të bëj më asnjë koment më tej, është komentuar gjatë, por është qesharake. Ndërkohë që nga dhoma avokatisë nuk është një institucion i drejtësisë, por është vetëm një organizim privat, profesional, i cili nuk mund të ketë një peshë kaq të rëndë. Ndërkohë që interesi është shumë i madh i publikut dhe i partive politike. Tani ne nuk mund ta bëjmë pre Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të skemave për të kapur kontrollin e tij nëpërmjet figurash në dukje të pavarura, duke i përfshirë ato institucionin në një lloj politike. Më mirë t'i lëmë jashtë. Më mirë të bëjmë diçka tjetër. Të çojmë atje profesionistët më të mirë të mundshëm, të japim atyre besimin që ata të operojnë pa i kondicionuar. Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Ne këtu do të kërkonte konsensus parlamentar. Komisioni Qendror të Zgjedhjeve të mos t'ia pushtojmë sallën siç ndodhi me deputetët 30 deputetë socialistë që bllokuan mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, të mos e rrethojmë dhe ta sulmojmë atë, sepse është e pa. Partia Socialiste, kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është arsyeja e humbjeve në zgjedhje. Radhës pra, që vjen, Partia Socialiste do të gjejë një motiv tjetër radhës që vjen. Unë besoj që zgjidhja është procedura të detajuara në ligj
të cilët heqin mundësin e një sjellje partizane, detyrojnë çdo antar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, po të gjithë piramidës zgjedhore të bëjë detyrën e vet, dhe në momentin kur e shkel atë detyrë, ai do të jetë përpara ligjit. Pra, dhe kjo është një garanton jo vetëm ligjshmërinë, por dhe është një ligj të cilin ne do ta kemi ratuar me konsensualitet të dyja palëve, por i doj dhe panshmërinë e zbatimit ligjit. Pra, është dhe kjo një pikë e cila mund ta vonoj reformën ose ajo që është shqetësuese është që në publikisht pretendimet janë shumë forta, ndërkohë që në diskutime informale Partia Socialiste tregohet shumë po themi e butë për sa i përket aspektit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, po mbetet për tu parë, sepse mbetemi në të njëjtën me njërën dorë japin, me njërën dorë japin, me tjetrën e marrin. Është i njëjti person bën këtë. Jo pak, po është i njëjti skenar. Përpara se të mbritin mbledhjen e sotme, 48 orë kanë qenë intensive në kuadër të bashkëpunimit që keni patur apo shkëmbimeve lidhur me vijimin e punës. Dhe sinjali që dori nga këto 48 orë shkëmbimesh intensive gjante se do të uleshit sot dhe diçka konkrete do të dilte. Pra gjante se ka një tjetër atmosferë që bashkëshoqëron jo turizën formale, me ato që ndodh sapo komisioni është nën vëzhgimin publik. Po se atëherë kur neve ulemi është e kanë të pamundur që të tregohen të thonë që neve kemi gjithçka në dorë. E kanë të pamundur, këtë nuk mund ta bëjnë dot. Ajo që duan të japin është mesazhi për opinionin publik dhe për ndërkombëtarët eventualisht. Neve e bllokojmë sa herë të duam. E bllokojmë tani, e bllokojmë mbas një jave, e bllokojmë në fund, bllokojmë eventualisht statusin e këtij vendi. Sepse të gjitha këto janë në funksion të një linje, neve reformën dhe integrimin e duam për të bllokuar, për të arritur pikë që eventualisht na pëlqejnë shqiptarët. Unë nuk besoj se shqiptarët do t'i pëlqejnë 2013-ën për bllokimin. Zoti Bylubashi ka dhe një moment të tretë të fundit që është çështja e ankimimit. Pra Partia Socialiste ka ngul që dy anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të kenë të drejtën e tyre të menjëhershme që të kërkojnë një numrim apo një hapje të kutive të votimit. Në vitin 2009 unë do të isha shumë dakord që ta konsiderohej si një kuptim të cekët të ligjit nga profesorët e Partisë Socialiste këtë. Ndërkohë sot nuk është më një gjë e tillë, është vetëm një rikonfirmim e një teze të dështuar të humbur para gjykatës, të humbur para opinionit publik dhe para ndërkombëtarëve për hapjen e kutive. Pra duan të sjellin në një formë ligjore një kaos të humbur me turp përpara të gjithëve. Nga ana tjetër, ajo që duhet të themi është nuk ekziston një drejtë e dy anëtarëve politik të një force, e cila nga një anë mbetet duket edhe si të jetë një drejtë, po themi diskriminuese, se nuk e kanë të gjithë këto lloj drejte. Një drejtë e dy anëtarëve të cilët pas kanë mundësinë për të bërë ankime në vetë. Jo, këta nuk bëjnë asnjë ankim. E drejta e dy anëtarëve në fakt është në shërbim të opinionit publik, për të marrë vesh cila është e vërteta, në rast se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ashtu siç bënte në vitin 2005 kur kjo e drejtë nuk ekzistonte, i mohonte subjekteve provat. Pra është vetëm një plan B për të garantuar planin A, ankimin e subjektit për të drejtën e vetë. Kur nuk, subjekti nuk arrin të marrë dhe provat janë të qarta, pra është dukshëm lidhja midis faktit pretenduar dhe provave që ndodhen kuti, atëherë mund të investohet. Por në kushte normale, kur një subjekt i ka të gjitha provat, e ka çështjen të mirë përcaktuar, madje e indikon qartë provën dhe nuk ka ndërmend që të zgjas proceset, të shpartalloj procesin zgjedhor, ta bëjë të duket i shëmtuar ndërkohë që rezultati ishte i qartë. Në këtë rast, në qoftë se është ky qëllimi, pra për ta prishur procesin, do të jepet urdhri dy prej anëtarëve, të cilët do të hapin pastaj të 4700 kutit e Shqipërisë me vetëm 12 ankime në 12 qarqe, për ta bërë një proces zgjedhor shumë të mirë ditën e zgjedhjeve dhe goxhat mirë në numrim, për ta prishur me një damp 3 mujore procesi ankimor. Unë besoj kjo është një histori e parë në televizor për shumë vite dhe ka ardhur koha që shqiptarët të shpëtojnë nga ky maks, sepse vetëm Shqipëri diskuton kaq shumë për procesin ankimor. Janë tre pra çështje të cilat e vështirësojnë bashkëpunimin dhe që kërkojnë patjetër konsensus. Po, është pjesa elektronike dhe këtu nuk ka më nevojë për shumë diskutim për konsensus sepse është Odiri shumë i qartë. Ne duhet marrim dhe të përkthejmë rekomandimin e Odirit në kritere për këtë zënë që të bëjë pilotimin e elektronikës. Çështja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e cila mund zgjidhet shumë shpejt dhe përsako nuk përdoret sigur peshe në negociat, dhe ajo që neve kërkojmë është
jo të mohohet e drejta dy antarve, ose kjo instrument i dy antarve për të hapur kutit, por të disiplinohet në mënyrë që ai mos keq përdoret nga subjektet politike të mëdha pra të për të prishur procesin. Pra të garantoj provat mjaftueshme? Por, nga ana tjetër, të garantoj në mënyrë kirurgjikale shkuarjen tek prova e cila ndodhet vetëm në kuti dhe askush nuk mund ta ketë në dispozicion. Por kjo kur pretendimi dhe faktet janë qartazi të thëna më përpara. Dhe pyetja e fundit, zoti Bulukbashi, çështja e shikimit të sistemit zgjedhor është off the table, pra është jashtë diskutimit? Sepse është një draft, një marrëveshje e cila ka marrë firmat e 26 forcave politike dhe që nuk jetë fati i saj, nëse do të shqyrtohet apo jo në tryezë. Ishte një tryezë e cila përfundoi në një dokument që u firmos nga përfaqësuesit e partive politike, nga tryezë përfshirë të partitë kryesore. Është një çështje që shumë e rëndësishme. Është një çështje e zgjidhur me një konsensus shumë të gjerë në vitin 2008. Që ka prekur kushtetutën dhe të gjitha ato propozime që janë parë deri më sot edhe pasaj të rrezë në fakt shojnë dhe godasin kushtetutën, çdo lloj tentative është e zorshme për të argumentuar të kundër. Në fund të fundit, kushtetuta nuk është një lloj tabuje për sa kohë neve jemi përpara një interesit publikut për mos pasur një sistem i cili deformon votën. Siç filloi të prodhonte deformim të frikshëm nëpërmjet megadushkut, sistemi që ne kishim përpara. Ky problem nuk ka dalë. Unë ju siguroj që OSB Odiri, Këshilli i Evropës, do të kishin qenë të parët që do të ngrinin flamurin e kuq për të thënë që ne ishim offside me sistemin zgjedhor pas aplikimit të tij në zgjedhjet e shkuara, do të thonin që po deformohet vota, nuk ka barazi vote. Jo vetëm nuk e kanë thënë, por e kanë vlerësuar sistem, gjë që në atë tryezë vlerësimin për sistemin e bëri dhe edhe lideri i opozitës. Por nuk është kjo çështja. Kjo është një çështje nga forcat politike, gjithmonë ka një sensitivitet, ne duhet ulemi, diskutojmë dhe gjehet një konvergjencë për këtë. Është një proces që merr kohën e vet, është një proces që kur u bë, atëherë filloi në verën e vitit 2007 dhe përfundoi në prindin e 2008-s, pavarësisht se sot ata që nuk kanë informacion ose që duan ta kish përdorin informacionin thonë që u bë ndryshim brenda një nate, nuk është absolutisht vërtet. Ka pasur edhe konferencë ndërkombëtare me ekspertë ndërkombëtar me katër sisteme të studiuara në shtatorin e 2007-s, pra kërkon kohë, është një proces sa politik, shumë edhe teknik. Por kjo nuk është pjesë e mandatit që ka ky komision. Deri në këtë moment, edhe i mandatuar kështu siç është, ne kemi detyrë. Nuk është pjesë e rekomandimeve, të gjithë në nëntorin e 2009-s kur në shkruam atë marrëveshje politike ishte që të zbatojmë rekomandimet e OSB Odirit. Vetëm kaq. Zoti Bulukbashi, unë ju falenderoj që ju kisha në studio duke uruar që 12 korriku të jetë afati final i zgjidhjes dhe jo i bllokimit të radhës. Dhe shpresoj që ketë vullnete të mira nga dyja palët në këtë rast. Faleminderit që ishit në studio. Faleminderit juve. Dërguar të shikues, isha me ekspertin e Partisë Demokratike në kuadër të reformës zgjedhore, përgatitjes së saj për këtë mandat të shtyrë të Komisionit të Posaçëm deri në datën 12 korrik, zoti Nerol Bulukbashi, sigla më pas në studio.